Nuk është qëllimi i shëriotit islam veç me dënu njerës. Qëllimi i shëriotit islam është me formua njerës të shëndosh, të cilët jenë produktiv, që respektojnë randin, që respektojnë regullin, respektojnë qëtërin dhe avancojnë e jetësin për para. Ne nëse marëm për shumët edhe në luftra, shisa është interesante, e këto a thujnë historianit islam. Një për tyre që përmenë këtë është Shauki Ebu Khalil, një i cili ka vdek, zoti qofti, zoti mshiroft, është historian bashkohor, aje përmenë thot, për 23 vite, pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe luftra që ka bo, në luftra që kanë marë pjesë e viktimat që kanë do në luftra, thot numri tyre nuk e te kalën numri 1000. Para me ndëne, në luftrat që ka bëtë, gjitha luftrat për nga mirë al-Islam, edhe prej dy anëve të numëri tyre nuk e te kalën numëri 1000, sepse nuk ka qenë kur njerës sënimi për me mbyt njerës. Këta nuk e kam posë ma djasë në për luftrat që thash, e lere me kër është puna në jetën e përdiqme. Ma dje për të ekzekutuar dënimet në Islam, duhen shumë kusht dhe shumë regula. E nuk janë vetëm ashtu, une që tash po e përmendin një qështje, shpresajt me kuptani. Përmenet në jet kuranor për erja dorës për vjithësin. Edhe pse tash disot djetor bashkohor, po jenë pakicë të jemi qartë, me ndojnë së është për qëllim për erja dorës mja pamëndësu vjithësit për me vjithë. Po si do qëtë jetëm për thamë kështo? Zoti plotfëqishëm dorën e vjithësit tajnit e ka konsideruat dorë të smurë. Sikur një person që është smurë për shambull prej sheqerit ose prej kancerit, edhe shkën të mjeku, mjeku i thëtë do të me prej këtë dorë ose këtë pjesë të kamës për me shpetu trupin, për shkak se është smurë dhe smundja jetës dhe ka pasoja. Zotë plotëfëqishëm këtë dorë ka konsideruat dorë të smurë. Ka dosht me shpetu këtë person prej zjarët të gjehnemet nesër. Ka dosht me shpetu e fshatin lagjën për shirët e ti. Ka dosht me shpetu edhe vrasit që mund të ndodhen për shkak të një vjedhjet e tilë. Ligjet e Zotit janë racionale, nëse ne nuk i kuptojmë, ajo është diçka tjetër. Por ndryshe nuk ka ligj i Zotit që e marrim dhe e studiojmë, përveç se nuk mund ta refuzojmë se është prej Zotit plotfuqishëm. Madje siç e thash, nuk ekzekutohet për shembull prerja dorës vetëm pse merr njëri diçka. Mirë, po duhet të jetë një sasi e pasurisë në vlerë të 10 dirhamëve e më shumë. Jo për një diçka të thjeshtë prej dora, ose ekzekutohet dënimi. Kemi rast për shembull ditë sotshme. Ankohë, dikush e s'ka pas shka me hangër, është detyru me i vjedhë për shumë. Prapë nuk ekzekutohet dënimi, e kemë rastin Omeri, radiallahu ta'ala, anon kohën e ti, e ka pezullu këtë nënë. Në një rast, një vetë, kur ka pas krizë ekonomike, edhe e ka pas se nëse dikush merë nga pasuria tjetërit, mund tjetë në do një urgjensë, ose në do një nevoje t'il, nuk ka bërë as një prerje të dorës. Nuk ka ekzekutu dënime. Se ato ka kushte që ajë përsën tjetë moshën madhore, tjetë menësur mentalisht, mështë këtë pro kur farë urgjensi, kur farë nevoje, pasurin që ka morë tjetë pasurin e vlefshme, tjetë pasurin me patë drejt, tjetë pasurin e dëpënuar, e shumë kushtet e tjera që duhet që kërkuen për të ekzekutur dënit, plëtsohen, se si që thash me parë, nuk është qëllimi vetëm me i denu të këqinjet, për me i ndalu ata edhe me ndërtu një shëqëri pa të këqin.